Gjykata themelore në Prishtinë ka caktuar masën e paraburgimit prej 30 ditësh ndaj Jovan Vincentievich, i dyshuar për sulmin e 29 nëntorit në kanalin e Iber Lepencit në Varak të Zupin Potokut. Avokati i të dyshuarit tha për mediat se Jovan Vincentievich ka treguar për lëvizjet e tij në atë ditë dhe se nuk ka lidhje me sulmin terrorist në Zupin Potok. Ai dyshohet se është përgjegjës për sulmin ndaj rendit kushtetues, duke shkatëruar objekte infrastrukturore lidhur me terrorizmin dhe për veprën penale të armbajtjes pa leje dhe municionit, i pandehuri ka shpjeguar lëvizjen e tij gjatë asaj kohe kritike, që nuk ka lidhje me vendin ku ka ndodhur shpërthimi, dhe kjo duhet të merret parasysh, tha avokati Vlajinçi. Avokati të dyshuarit të sulmit pas seancës tha se municioni gjetur në shtëpinë e Vincentievich është e padiskutueshme dhe se nuk ka lidhje me shpërthimin. Autoritetet e Kosovës akuzuan Serbinë për këtë sulm, të cilin e cilësuan si terrorist, duke shtuar se ishte sulmi mirë rënda infrastrukturës kritike të vendit që nga lufta e fundit në Kosovë.